Mirë, kthehemi në studio të shohim tani për zhvillimet në Greqi, do të flasim për mbytjet dhe gjithashtu për vrasjen e një tjetër shqiptari në burgjet greke. Do të diskutojmë me kolegun gazetar Edmond Guri. Edmond, shumë faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për të. Mirë, u përnis bisedën nga përmbytjet, është folur për situatë të vështirë, për disa viktima. Çfarë ka ndodhur me përmbytjet në Greqi? Cilat janë zonat më të prekura? Fatkeqësisht edhe njëherë shkaqe natyrale përmbytjet bën që kemi tre viktima. Është tre viktima të konfirmuara deri tani apo jo? Tre viktima të konfirmuara. Nuk është kaktur për mëtë në dha dhe të sërgjithë borna të prehu Greqinë të sërgjithë. Më të goditur e të Rodosit dhe të të shumë zonë të ka dhe në Volos, por Rodosit dhe Lesbos janë dy institucionet që janë dëmtuar shumë, kryesisht Rodosi në masë shumë të madhe. Pra kanë qenë ishujt më të prekurit nga stuhia? Ishujt më të prekurit nga stuhia. Nërko, si pas meteorologve, si pas një mati që bë të reshjeve të shiut, për logaritet që është 75% afër masës shiut që ranë në Valencët së Spanjës. Ndërko, Edmond, si po kundër përgjigjen autoritetet, që po ndodhë, ka operacione, kërkim, shpëtimi, ka mobilizim? Mobilizim ka, po është i vënuar, jo në kohë, për këtë kjo ka ndjallë dhe zhgënjimin e qytetarëve, po shteti lokal edhe njëherë u gjetë i papërgatitur. Ajo që është pozitiva në këtë rast është fakti që autoritetet greke në gjithë Greqinë kanë investuar në teknologji dhe në raste të tilla informojnë qytetarët disa orë përpara zhvillimit të dukurive natyrore, me qëllim që ata të marrin masa duke informuar ndërmjet mesazheve në telefon, mesazhe zanore i cili vjen me zë dhe një ka një zë specifik që tregon kujdese të shtuar, vëmendje dhe sigurisht informacion rreth dukurisë që do të ndodhi në vijim. Kjo ka bërë që të pakën, sepse në të kundët, në të dy vëndet, në gjëse nuk të kishte informacion të më njëhershëm nga të përkatëse, kam frikë se do të kishte shumë atë për viktima, si që ka ndodhë të kaluar në njarjet tjera në rogë. Nërko, ju thatë që ka patur edhe zemrat në radhët e publikut grek, apo jo, si është manifestuar diçka e tillë, ka patur ndoshta protesta? Protesta nuk ka patur, pa është një zemrim i madh nga qytetarët e zonat të prekur, ku dëmet janë të papëllogaritshme, madje janë të përsëritura. Prurit e ujë ka qenë aq të mëdha, shërbimi i zjarfizis, që është shërbimi parë që ndërhyjë në rrasët tila, e ka pasë të pamundur për të shërbire, për të njëndur kaq shumë qytetarëve që kanë kërkuar ndihmë të ko, por ajo që është zhgënjyse të pakën për moment që ata denoncojnë për qytetarët grekë, dhe zdo komitet tjetër, kryesisht shqiptarët, sepse ata janë pjesë e pandarëshë që i kondonë, dhe pas janë, nuk janë pak, janë me qindra, të cilët jetojnë në për këto zona, nuk ka patur ndihmë në kohë dhe nuk ka funksionuar mekanizmi shtetëror për lajmet e prajit lokal për të arritur ndihmë. Pra, shumë orë më mbrapa, pasi ka ndodhur e gjithë dukuria, janë shkaktuar dëmet, atëherë janë vënë lëvizje mekanizmi shtetëror apo ata lokal me mjetet me fodroma, me për të pastuar zonat apo urat e shëmbura apo makinat apo njerëz të bllokuar për shkak të prurjeve të mëdha të ujit që kanë qenë ishte vërtet shumë volumoze, shumë i pamundur për të përballuar nga infrastruktura në zonat përgatitse. Edhe ndërkohë, çfarë reagimi ka patur nga kryeministri Mitsotakis? Duket sikur tragjedit e kanë shoqëruar në gjitha hapat e qeverisjes, mund kujtojmë këtu dhe aksidentin fakt e rëndë me trenat, gjithashtu situatët tjera të përmbytjeve e kështu në radhë. Për tej, zotim Mitsotakis ndjenë në Greqisë njëriu që ndjenë të keqë, pra në thëmë që përnë slogan për që të me legenda urbane. Ndjenë të tërsim, si shtemi ne në Shqipëri.
Po, është përdorur edhe politikisht, por për të kësaj duket qartë tashmë dhe është prezent ndryshimi klimatik dhe dukurit natyrore janë shumë më ndryshë nga ç'ndodhi në të kaluarën. Të paktën 3 vjet të fundit kjo dukuri shumë më theksuar. Deri para pak vitesh kur ne raportonim apo përshkruanim ngjarje të tillë, flisin për një dukuri që ndoshta një herë në 50 vjet apo një herë në 30 vjet apo një herë në 70 vjet. Kjo nuk ndos më, kjo është shumë më e përsëritur dhe fenomenet shfaqen në mënyrë shumë më të dhunshme dhe më shkatërruese, më të fuqishme se çka ndodhi në të kaluar dhe këtu pastaj dalin në skenë shumë dobësi që kanë zonat ku preken nga këtë dukuri, për shkak të ndërtimeve të parregullta, të mungesës infrastrukturës apo siç duket qartë tashmë zhvesja e maleve për shkak të djegjeve të pyjeve në zjarret e shumta, një dukuri 10-15 vite të fundit që është bërë diçka e pakontrollueshme, shqetësuese, problematike me dhjetra qindra bashkëqytetarë të humbur, kanë humbur jetën në këtë dukuri. Kjo ka bërë që shirat jenë më të rëmbyshur, më të furishur me qëllim dhe me shkak pastaj pasojë të dijen tashmë duke sjell tonelada të ra me inerte, me bazë, me baltë dhe bëhet shumë më e vështirë evakuimi i banorëve apo rrezikohet shumë më tepër jeta e tyre. Ajo që është shqetësuese që duket qartë tashmë është mos funksionimi i strukturave të pushtetit lokal, të pastrimit të prenjve, të zonave ku aty kalojnë ujrat, dhe kjo bën që të kemi këtë dukuri, si do të në Rodos, në Red Lezos, në Thesali, që patëm pak kohë më parë për mytin e gjithë fushë të Thesalit, nuk se ndodhë të kaluara, pra dukurit cilat janë për te të themi parashikimeve dhe ato dukurit që në njështë në mësatë. Ndërko, Edmond,